Përshëndetje sportive për gjithë ju shikues të ndëruar që në këto momente drejt për drejt po na ndeshni në televizionin publik të Kosovës. Është kjo arena sportive e parë për vitin 2021 me çka urojmë që gjithë sportistëve shqiptarë, kosovarane mban botës të kenë sukses, të kenë shëndet të plot dhe çdo të mirë në çdo sferë sportive. Arenën e parë sportive për këtë vit do t'ja kushtojmë në tërsi basketbollit të Kosovës, pasi që është dega vetme sportive në vend që po vazhdon me garat kampionale në krahasim apo në dallim me degët të tjera sportive që kryesisht të periudhë e shfrytëzojnë për t'u përgatitur për edicionin pranveror dhe për të arritur objektivat e tyre të ndryshme. Në fakt, zhvillimet e fundit në basketbollin vendor kanë bërë që në një farmase të rikthehen ndoshta ethet dhe emocionet e dikushme për këtë sport, pasi që kemi disa lëvizje të basketbollistëve dhe skuadrave, duke angazhuar lojtarë të huaj, por edhe lojtarë të reprezentacionit të Kosovës, me çka duket se do të kemi një pranverë më të nxehtë sa i përket ambicieve të klubeve. Në këtë mes, pa diskutim, duhet veçuar skuadrën e Yllit, e cila ka angazhuar Erjon Kastratin, reprezentuesin e Kosovës, duhet se është në bisedime me Gzim Morinën, një tjetër lojtar të Kosovës, dhe pa anashkaluar edhe lojtarë të tjerë të huaj. Më pas Ponte Prizreni, po ashtu ka marrë një reprezentues të Kosovës që është amerikan Dwayne Miles dhe Trepça ka rikthyer Drilon Hajrizin dhe pritet të angazhojë lojtarë të tjerë, por edhe Sigal Prishtina pritet të tregojë veten në këtë afat kalimtar. Të gjitha këto e bëjnë shumë dramatike situatën dhe shumë interesante marr parasysh faktin se për shembull Trepçën dhe Prishtinën e kemi në pjesën e poshtme të tabelës që rrallë dhe thuaj se asnjëherë nuk e kemi parë në këtë situatë këtë gjendje të këtyre dy klubeve. Për të gjitha zhvillimet rreth basketbollit ton, ecuria e kampionatit ka përfunduar edicionin vjeshtor dhe të gjitha rrisitë të tjera do të bashkëbisedojmë në studio me panelistët e këtij emisioni që janë Ismet Ferati në cilësinë e analistit. Përshëndetje mirë se ke ardhur. Përshëndetje mirë se jeni. Kapiteni legendar i Prishtinës Edmond Azemi, përshëndetje Edo. Përshëndetje. Dhe reprezentuesi tjetër dhe një yll i basketbollit ton Drilon Hajrizi, përshëndetje mirë se keni ardhur. Përshëndetje mirë se jeni. Ismet, po nisim me ju, u mundova të rikapituloj diçka nga kjo periudhë, transferet e fundit, gjithçka që ka ndodhur në këtë periudhë, sot edhe zyrtarisht thuhet se ka përfunduar edicioni vjeshtor me xhiron e 14. Realisht me gjithë këto lëvizje, me gjithë këto angazhime, a mendoni se dal nga dal po kthehen ethet e basketbollit të Kosovës, që dikur ka qenë sporti numër 1 në Kosovë? Po, Arlin, këto dy xhirot e fundit janë zhvillu pas viti 3, edhe sot edhe zyrtarisht domethënë ka përfunduar kjo gjysmëfinali Superligës së basketbollit. Ka qenë ashtu të themi stinori i vështirë pasi që dihet me çfarë vështërsie janë përballur ekipet e Superligës. Dihet që në mars është ndërprer liga e vitit të kaluar, të sezonit të kaluar, edhe është rikthyer tek në shtator. Mendoj që ekipet pak janë vënë edhe me përgatitje edhe me organizim pasi që kjo periudha e Covidit me të vërtet ka qenë e vështirë sidomos për sportin, duke përfshirë këto edhe basketbollin. Edhe ndoshta ato përgatitje ndoshta 2-3 javore edhe nuk mjaftojnë që të një ekip serioz të përgatitet mirë edhe të garë në Superligë. Mirë, po megjithatë tet ekipet janë konsoliduar, ashtu të themi, edhe ja kanë filluar Superligën, mirë po me shumë vështërsi edhe me shumë mungesa dhe të lojtarëve edhe të trajnerve. Mendoj që edhe ti e cek edhe ma herët, nuk kemi mësu, do me thonë ta shojmë si kalë Prishtinën edhe Trepçën në pozitën e 7 edhe në pozitën e 8, gjithmonë kemi mësu ta shojmë së bashku me PN edhe me bashkimin në 4 shënë e madhe, mirë po kriza i ka kapluar që të dy ekipet në fillim të stinorit edhe... Ismet, po, nëse shojmë këtë periudhë, më faqë që po nërprej, këto ardje, këto lëvizje, pritët që të shfrytëzohet edhe afati kalimtar për të ardhur lojtarë të tjerë, a ka shkëndija se mund të kemi përmirësime në aspektin sportiv? Saj përket këtyre skuadrave, po pse jo edhe atyre që janë në katërshën e parë për të arritur objektivat e tyre? Definitivisht, kvaliteti ka me qenë shumë ai mirë tash në stinorin pranveror, ashtu të themi, pasi që kjo periudhë deri në fund të janarit do të zgjat afati kalimtar. Shohim që ekipet veç janë organizuar më mirë. Trepça e ka rikthy Drilonin.
Në Trepçesh bëni një konsolidim i stafit, do me thonë, në ekip. Duke filluar nga kryesia dhe poshtë. Po, edhe të gjithë e dim, do me thonë, edhe informatet që i kemi që janë konsoliduar mirë edhe organizuar mirë. Ylli, do me thonë, e ka pruni reprezentus tjetër të Kosovës, Erion Kastratin, i cili vjen nga ABA Liga, do me thonë, nga Slovenia. Nga ekipi Primorskos, i cili është shu atje, do me thonë, kam bankrotua dhe Erioni rikthehet në Kosovë. Edhe mendoj që do tjetë përforcim shumë i madhë për Yllin, ashtu që si që do tjetë edhe Driloni për Trepçen, pasi që reprezentus të kalibrit të tyre, ndoshta nuk kemi në Kosovë, do me thonë, me shumicë, ndoshta mund t'i gjehim në gishtat e një dore. Edhe rikthimi, do me thonë, i Drilonit në Trepçë edhe prurja e Rionit në Suarek, me sigurit do t'as gjoj, do me thonë, edhe interesimit të basketbol dashësit. Gjithashtu e përmene Arlind edhe Divine Miles, i cili është në Ponte Prizrenin, i cili ka orë gjithashtu, do me thonë, është po të shumë, nëse nuk lëvizin, Dardani është në pej momentalisht, edhe mendoj që këta lejtarë jënë lider të ekipeve të tyre. Shpresoj që edhe ekipi Sigal Prishtinës do të thonë do të konsolidohet tash në këtë afatin kalimtar, veç ja kanë filluar do të thonë me trenerin Radović edhe me amerikanin Aleksandrin i cili ka ardhur, sepse me të vërtetë unë edhe të gjitha ata të cilët e përcjellin basketbollin e kemi një dëshirë shumë të madhe që këto dy ekipe të shohim në pjesën e lartë të tabelës e jo në vendin e 7 dhe të 8. Dëshirat i kanë edhe skuadra tjera, të cilat veç i kanë marrë shumë herë këto kompetenca. Edo, vjen pas ndeshjes me bashkimin, disfata 10 e Prishtinës në këtë stinon nga 14 ndeshje, që ka pëndonë në Sigal Prishtinën? Po, e vërtet që edhe sonte, dhe me thonë, kemi hupë kunder bashkimit me një apërsi non pikësh, edhe që kemi i marë, dhe me thonë, edhe trenerin e ri, Radovićin, edhe letori i ri që në karë, dhe me thonë, besoj që do të përmisomi, sepse normal që do të mendru edhe sistemin e lojës, do të me pas parasysh se jemi një ekipa e re, do me thonë me letor të ri që nuk e kanë... Qështë përmëllon në ekipa e re, kur ti në gati 14 po vazhdo në rritë? Jo, po mendoj për letor tjertë që tash e kanë, do me thonë, shonë se me lutë me thonë kontributin për ekipën, përveç mu, do me thonë, Fisit edhe letor tjerë nga Shqipnia, do me thonë, Danieli që e karë me nëndimu, dhe meritoni që, do me thonë, ka qenë pjesë e skuadrës sonë që së vite, do me thonë, tjerë letorët janë të gjithë tritë që kanë lutë në për ligët dytë Kosovës dhe nuk i kanë përvoj. Por prapë se prapë, unë e mujë me thonë që dhe redikajmi i knoqër me lojë, sepse na disë lojë kemi hupë në minutët e fundit, do me thonë, nuk do me thonë që s'kemi luftu për fitore, por nuk kemi pas, do me thonë, një farë shtytje, një farë energjie shumë ma shumë, nuk do me thonë që nuk kanë dhonë maksimumi letartë, por për shembullu në si 4 vjeçar ose Fisi, edhe ky Danieli që është pak ma i ri, do me thonë, unë duhet me lutë 40 minuta, do me thonë, gjithë lojnë, e nuk e kom zamesimin, do me thonë, edhe vetë e kom shtirë, edhe si kapiten, edhe si letor, mu angazhu 40 minuta, por... A mund të themi që kjo është gjendja më rëndë Prishtinës në shekullin e ri? Po, edhe unë e mujë me thënë që po, sëse na kur në historit basketbolit Kosovës, Prishtina nuk ka qenë vendin e para fundin, në 6-7, nëse dojmë pikë bashkë me Vlazdimin. Vetëm Koshaverozhe bëndam. Koshaverozhe, por unë e besoj që na e kemi këtë energji, dhe me thënë e kemi dëshirë, dhe besoj që do të përfocom edhe me një letor ekstra, dhe mund me bove edhe befasi, sepse unë e që si shashën në fillim, diso loj kemi hupe edhe si musafir edhe si vendas me një Koshaverozhë shumë të vogël. Dhe me thonë në minutën e fundit ose me një dy hapshën e fundit e kemi hupe. Unë e besoj që do të rikthehemi prapë në gorët për playoff. Drilon, në mesin atyre lëvizeve spektakolare të këtyre basketbolistëve, jeni edhe ju, pas një periudhe të Sigal Prishtina dhe PEA, keni vendosur të riktheni të skuadra fëmëris tuaj Trepça. Pse erdhi gjithë kjo lëvizje, gjithë kjo kthesë, kur u pase në fillim të PEA ishit mjaft mirë? Unë jam një lojtari cili kom qenë me sfidu vetën, edhe duke po kryesinë e klubit Trepça që me të vërtet ka një tani një, dhe më thonë, një riorganizim shumë mirë,
kom vendos që bashkë me ta ti bashkan gjitë me dhone këti treni dhe të mundohemi që atë krizën që ka pos klubi i Trepçës viteve të fundit ta nashkallojnë dhe të fillojnë do me thonë në gjitëmi ka dole lartë. Definitivisht nuk mbahet men për pos në kohet e orta që klubi i Trepçës ka qenë më mirë i organizum se tani. Është të vërtet që ka ndoshta mangësi, po dan nga dole zbashku me menaxhmentin, zbashku me lojtarët cilët janë më me eksperiencë, do të mundohemi që të ngritemi ka dole. A ka qenë ana financiare apo dëshira për të kthyer me ndihmë skuadrës së vendlindjes pasi që qen, më shumë ka qenë dëshira për me u kthyer dhe me ndihmë skuadrës. Se sa ona financiare, po edhe ona financiare nuk është keq për momentin këtu. Me gjithë këtë lëvizje që vlerësohet si ndërmët mlajat për Trepçën, së paku në rjetet sociale nuk jeni pritur mirë nga tërcida, ka qenë një farë lloj shkëndije, paknacie e tyre ndaj karierës tënde. Realisht janë të kaluar të gjitha këto? Unë jam këtu në shpinë time, me ndihmu klubit ku jam rrit, kom arrit marveshje me kryesin e basketbolit Trepça, ndërsa tërcida janë tifoz të klubit basketbolistik Trepça. Klubi është për momentin duke bisedu me ta, me disa veç do më thonë e ka përfundu, kështu që unë e mendjës pres të bashkuam ekipës, ta ndimoj ekipën për rezultate pozitive në vazhdim. Dhe vetë vetë ju mi bo tërcidën prapë sërish për veti, pasi të gjithë tifozet e presin një sukses me të madhë të së cilë skuadrë tyre të zemës. Synimi jo është tash ta stabilizojmë klubin e Trepçës, zbashku me kryesinë e klubit, zbashku me shumë tifoz që i kemi për mas. Shpresoj që edhe grupi i cili është kundër të na bashkangjitet dhe të na ndihmojë, se siç dihet për momentin jemi në një pozitë shumë pavolitshme. Çdo ndihmës kishme na ndihmu shumë, kështu që unë i bëj thirrje edhe ata që të na bashkangjiten, të na ndihmojnë. Çdo mungesë është mungesë për klubin, është mungesë për qytetin. Kështu që shpresoj që të na bashkangjiten dhe në fund dalim ballart për këtë sezon, ballart për kësaj sezone dhe për viteve tashme ngadalet futemi edhe të jemi kandidati kryesor për. Okej, okay, Ismet, nëse shohim tabelën, do ta shohim edhe pak më vonë, por nëse shohim në tërësi tet skuadrat e elitës, çka do të veçojë për shembull? Gjatë këtij stinori po shohim Rauvecin lider, Ponte Prizrenin aty afër, Pen, Yllin. Çka kanë këto skuadra më shumë se Trepça, Prishtina, Vllaznimi dhe Bashkimi? Po shikojmë nëse e shohim domethënë në këtë stinorin vjeshtor, dije domethënë që Rauveci, Ponte, Ylli edhe Peja janë reorganizuar domethënë më herët edhe janë përforcuar më herët. Çështjen e trenerit e kanë kryer më herët domethënë se ekipet që i cekete, edhe me të vërtetë edhe kanë cilësi. Unë kam shikuar disa lojë të Rauvecit, Pejës edhe të Pontes, edhe të Yllit janë ekipe kualitative, domethënë kanë lojtar të huaj shumë të mirë, lojtarët vendori kanë domethënë shumë kualitativ, dihet domethënë në Pej është Dardan Berisha, Derivon ka qenë Driloni për shembull, ka qenë domethënë është shumë ekip do me thonë për të respektuar. Në Rahovec është Alban Veseli, janë disa lojtarë tri do me thonë Bardh Regja, Visare Jupi, janë lojtarë shumë interesantë. Që janë komponuar shumë mirë. Shumë premtus. Në Yll janë gjithashtu reprezentus të shtetit, Samir Zekiqi, Valen Bonjaku, Urim Zenelaj. Urim është në Ponte, po është Leonard Mekaj. Edhe Ponte Prizreni, do me thonë, një kolitor të huaj, e kom shiku lojën këndër Sigat Prishtinës, një kolitor të huaj, shumë të mirë. Plus është Miles, do me thonë, e ka një kontingent lejtarve, 7 lejtarve, të cilët e bojnë rotacionin, edhe treneri tyne, Arno Rifati, ju theq shumë mirë. Do me thonë, mirë po tash, do me thonë, me këtë reorganizimin e ekipeve, do me thonë, sidomos të Trepçës, të shumë tash edhe të Sigalt Prishtinës, mund të ndryshoj, do me thonë, edhe pozitat në tabel. Ajo, do me thonë, që mund kalon për shtypje, është edhe ekipi Bashkimit, i cili as pak nuk është, do me thonë, larkë këtyne ekipeve, e ka, do me thonë, njërin për trenerve më perspektiv në ligë, do me thonë, Ilman Bajrën, edhe për mu, do me thonë,
që mos t'i themi ashtu senzacion, mirë po lojtari që ndoshta edhe ka përparu mas shumë të edhe që ka tregu vetën, edhe që po mdoket është duke luajtur taman lojën e vetë që e ka është Musab Mala, i cili një djalosh do me thonë që në e një për vitit 2015, kur ka qenë në realizacionin Unizet të Kosovës, me të vërtet në bashkim, ka eksplodu edhe është një lider i vërtet, edhe pse edhe bashkimi ka lojtor të huaj, mirë po Musabi ka të regu do me thonë që basketboli Kosovës mund të logarit në topër ndo 70 vite tashme në pozitën e playmakerit. Edo, si kapitan i skuadrës, a e vetëm problemet financiare që po e bëjnë Prishtinën të jetë këtu, apo ka dhe problemet të tjera? Kemi parë tash, kemi trener të ri, pritet letar të tjerë të ri. Ku ka qaluar më shumë Prishtina? Pa shikonit, jo veç Prishtinë, dhe me thënë të gjitha klubet e kanë problemet. Normal, prej pandemis, apo, ne tash më është situatë kredit. Se ju e dini edhe vetë që na dhe kemi fitu edhe Superkupën. Duhet me edhe to me përmensiv, se edhe na kemi lutë edhe kunder Alvecit, edhe kunder Vllaznimit, edhe në finale, dhe me thënë, me bashkimin. Edhe na e kemi tregu, dhe me thënë, ato lojt e mira, e kemi fitu Superkupën me ata letort vendor që ishin, dhe me thënë, edhe pjesë ekipës, kur ka qenë edhe Qaloku edhe Altin Morina. Edhe normal që ato duhet me përmen. Tash, si çdo klub që ka do probleme financiare, edhe na kemi, normal. Por besoj që tash, do me thonë, jemi mbledhë, jemi si edhe kryesia e klubit ka reagu, dhe bashkarisht, do me thonë, kemi marrë, do me thonë, një hap, edhe besoj që në të armen, në stinorin e dytë, si që tash edhe në fillim, do të përfocomi, do të izolohemi, do me thonë, në Po cëtë është fillimi i Prishtinës? Duket se titulli si vjetë është, nuk është pse s'është arritshme, kjo është unë si thash, nuk bën veç me shikuar, do të thonë që tash tabelën se kemi edhe shumë lojë, se mund me edhe shumë befasia tjera. E dini se sta edhe Ismeti, të gjithë ekipet e përfaqësuar edhe me lojtarë të përfaqësuese të Kosovës, por edhe me lojtarë të huaj, me trajner të huaj, edhe që tash ndryshon edhe sistemi i lojës. Besoj që edhe na si Prishtina që frutësohemi edhe me trenerin e huaj që kemi marrë edhe me dy lojtarë eventualisht të huaj. Ajo është i huaj me gjithat, nuk është që se një ligën, ka që treneri yllit, bashkimit. Po, për këtë arsye të folë, thash edhe na do të tregojmë lojtë mira edhe besoj që do të kthehemi do me thonë në gjashtën më të mirë. Tani do me ditë një që është edhe procedura e play-offit. Tash mundi me befasuar edhe me çdo ekip. Normal që nuk bën me përjashtu. Nuk bëm me përështu mundësi, thash edhe mos me luftu për titullin. Me gjithat, vete përmende me herët, jeni basketbolist, bajagi në moshë dhe nëse i luan 40 minuta, ke potencial, zdo loj 40 minuta me arrit. Unë e si që thash edhe në fillim, nuk është letë. Do me thonë edhe që thash liga që u forcu, normal që na vinë edhe letar të huj, me në ndimu në këtë aspekt. Sepse na i kemi, si që thash edhe në fillim, unë Fis Nik Rugova, Danieli, do me thonë imi ta tre letorë që e kemi minutajën pak ma shumë, e morin këtë barën kryesor. Por në vindë do me thonë një shtytje, s'po du me përjashtu edhe këta tritë, nuk po thonë edhe ta po luftojnë, po luftojnë do me thonë për klubin, por do me thonë në vindë letorë që edhe kanë një farë përvoje, që me nëndimune me në dhonë do me thonë shtytje edhe besoj që do të përmisomi edhe pse jo me s'më luftu edhe për titullin. Drilon, me gjithë transferimin nuk e keni zhvilluar asë një ndeshje, dy të të fundit që i humbi Trepqa, është arsye e regullave të afatit kalimtar, apo qka pëndohet, pëse nuk keni luetur për Trepqen? Jo, afatit kalimtar fillan nëse zgabaj javën e dytë. Zyrtarisht? Po, zyrtarisht. Ajo është, do me thonë, arsye që nuk kam drejt loje. Qjerat unë janë duke u stërvit, unë mindës po presë, do me thonë, lojnë me bashkimin që ti ndimoj skuadrës. Kur je larguar nga Trepqa ka qenë, thuaj se në kulmin e sukseseve pasi atë vetë edhe një shpallur kampion, qka po shetash ndryshim tek skuadra, duke filluar për i kryesisë e klubit, qka ka pozitive tek skuadra nga qyteti Mitrovicës? Tash për tash është stota shumë e keqe, mund të themë kështë lirë është, për arsye se gjendemi në një pozitë shumë pavëleqme. Se bashku me Prishtinën dhe të zëni për mbjetesën se shumë këtë radhitet e tabeles. Po, unë e mendoj që kjo radhitje në fund nuk do tjetë kështë. Duke i posë parasysh se ne me të vërtet kemi transferu disa lojtarë shumë cilësor, por prite që të kemi ende transfere tjera, disa ndryme tjera. Shpresojmë që jemi të interesum që edhe një lojtarë vendor të kemi në mesin tonë. Shpresojmë që kemi një adar me gjithë me ato predispozitat cilat ne po i kërkojmë.
me rikthimin tem, me lojtarët që ti kemi, mendoj që nuk jemi për këtë pozitë, jemi për diçka më larg. Shpresoj që kemi më arritë si moment. Okej, për këtë emision kemi planifikuar të kemi në lidhje me Skype apo Viber edhe Rion Kastratin dhe Dardan Berishën, të cilët realisht fillimisht janë përgjigjur pozitivisht ftesës sonë, por duket se Erioni ka thënë se është rrugës nga Slovenia për në Kosovë, këtë problem Dardani momentalisht nuk po paraqitet dhe po besojmë që vazhdimisht do ta kontaktojmë për t'i pasur edhe ata në lidhje direkte, por para se të shkojmë te kjo, do të shohim fillimisht rezultatet dhe tabelen nga Gjiroja e 14 që ishte e fundit për sinorin vjeshtor në basketbol dhe më pas edhe kronikën nga këto ballafaqime për t'u rikthyer sërish në studio me bisedën për basketbollin. Shohim fillimisht rezultatet komplete dhe gjendjen në tabelë. Rau Veci Golden Eagle Ylli 92-86, një fitore tjetër e vreshtareve ndaj skuadrës komshi të afër. Peja Vllaznimi rikthehet peja te fitoria 83-67, Ponte Prizreni Trepça 95-74 dhe në fund Sigal Prishtina Bashkimi 80-89, një fitore e bashkimit në kryeqytet. Në tabelë skuadra Rau Vecit është lidere me 25 pik, 24 Ponte Prizreni, 23 Peja, 22 Ylli, Bashkimi 22, Vllaznimi dhe Prishtina i ndryshojnë vendet pozitat për shkak të koshaverazhit më të mirë, Prishtina dhe Vllaznimi nga 18 pik dhe Trepça e fundit në tabel me 16 pik. Shohim tashmë kronikën nga dy ndeshjet e zhvilluara të shtunën ndërmjet Rau Vecit Yllit dhe Pejës e Vllaznimit. Peja ka shënuar fitore ndaj Vllaznimit me rezultat 83-67 në kuadrët e javës së 14 në Superligën e Kosovës në basketbol. Ndeshja në fakt filloi e baraspeshuar, ku çreku i parë përfundoi 15-14 në favor të Pejave. Por në periudhën e dytë më të mirë ishin vendasit që fituan 25-19 duke shkuar në pushim me shifrat 40-33. Vendasit e nisën më mirë edhe pjesën e dytë, përkatësisht periudhën e tretë duke fituar 21-13, kurse rezultati në semafor pas 30 minutash ishte 61-46. 10 minutat e fundit ishin të barabartë, 22-21 dhe Peja triumfoi me rezultat të përgjithshëm 83-67. Te Peja u dalluan Brandon Walter me 26 pike 14 kërcime, Robert Cartwright me 21 pike dhe 10 asistime dhe Marko Perovic me 18 pike e 6 kërcime. Kurse të Vllaznimi u dalluan Devonta Jackson me 22 pik, Cedric Council me 14 pik dhe 12 kërcime, si dhe Christopher Hartman me 17 pik. Peja ka 9 fitore dhe 5 humbje, kurse Vllaznimi 4 fitore e 10 humbje. Rau Veci ka fituar derbin ndaj Golden Eagle Yllit me rezultat 92-86 në kuadrë të javës e 14 në Superligën e Kosovës në basketbol. Ndeshja ishte shumë interesante dhe dramatike duke vendosur në qastet e fundit fituesin e këti dueli. Çreku i parë ishte kryesisht i baraspeshuar, drejsa përfundon 15-18 në favor të Yllit. Loja e barabartë u zhvillua edhe në periudhën e dytë, gjatë së cilës skuadrat ndan pikët 19-18 me një diferencë të ngushtë, drejsa rezultati në semafor pas dy periudhave të para ishte 34-36 në favor të mysafirëve. Periudha e tretë ishte mjaft interesante. Kjo pjesë e lojës filloi e baraspëshuar, megjithatë 3 minuta para fundit Ylli kishte hapësi 49-54, por Rau Veci nuk dorëzohet dhe me një seri prej 11-0 e përmbys rezultatin duke kaluar në hapësi 60-54, që ishte edhe epilogu i 30 minutave të parë të lojës. Në 10 minutat e fundit u zhvillua loj mjaft interesante. Thërëndasit arrin të barazojnë shifrat fillimisht në 68-68, por vendasit e udhëhequr nga Trailer dhe Jones u treguan më të vëmendshëm dhe në fund triumfuan 92-86. Të Rau Veci u dalluan Isaiah Trailer me 32 pikë 10 kërcime dhe Marvin Jones me 31 pikë e 5 kërcime. Kurse të Golden Eagle Ylli u dallua Dementis Morant me 16 pikë 21 kërcime, Cody John me 17 pik, Samir Zekici me 16 dhe Valon Bunjaku me 15 tjera. Rau Veci ka 11 fitore e 3 humbje, kurse Golden Eagle Ylli 8 fitore dhe 6 humbje.
Rikthehemi në studio, sërish tema basketbollit, tema që normalisht është edhe qendrore e këtij emisioni. Ismet, biseduam sa do pak për të mirat dhe dobësitë e këtij edicioni, megjithatë do të mbetemi edhe pak te Prishtina dhe Trepça. Sipas jush nga këndi juaj, çka kanë këto skuadra që është në situatë të tillë apo me çka po çka janë ato që duhet bërë këto skuadra për ta ndryshuar këtë gjendje? Prishtina po thuhet se ka probleme, po të cilat po shfaqen edhe në rezultat, edhe njëta ti ka pasur edhe Trepça. Po siç e cakën edhe ajo edhe Driloni, normalisht që kur ke probleme financiare, domethënë mungojnë edhe rezultatet. Mirë, po une tash nuk mundem me fol shumë për Trepçën, pasi që nuk kam qenë domethënë pjesë e tyne, edhe nuk i di domethënë të gjitha ato mbrëmje që ndodhin. Mirë, po une mendoj që Trepça ka një kontingjent shumë të mirë të lojtarëve vendor. Ndoshta edhe më të mirin së bashku me Pejen, që nëse i kishin rikthy për shembull prej ekipeve tjera, do të formonin një ekip shumë të mirë, ndoshta vetëm me dy përforcime të huaja do të ishin pretendent për titull, pasi që dihet që edhe lojtarët domethënë të qytetit të Mitrovicës të huajnë edhe në qytete tjera, në ekipe tjera. Ndërsa sa i përket problemeve të Prishtinës, unë mendoj që nuk janë vetëm problemet financiare të këtij viti, por janë edhe probleme që përcillen me vite, janë akumulu me ndoshta mos punën me lojtar vendor 3. Unë e kom diskutu, më duke që me Edon e kom diskutu ma heret para viti 3, që nuk është ndoshta normale për një qytet si Prishtina, i cili ka 10 milion banor, edhe rezultatet që i ka si kalë Prishtina ndër vite, që me qenë një zbrasti shumë e madhe me të lojtarë vendorë që kanë luajtur domethënë për Prishtinën, që kanë pas rol shumë të rëndësishëm. Për shembull, dhe kemi Alban Veselin, i cili ka luajtur për Prishtinën, i cili është, nëse nuk gaboj, i lindur në vitin 90, edhe e kemi tash Meriton Ismailin, i cili është i lindur në vitin 2000. Do me thonë prej 90-shave e deri në vitin 99, nuk e kemi asin lojtar i cili luan për Prishtinën, nëse tash luan Mohamed Ali Janjeva, po që deri vitin e kalum nuk ka qenë pjesë Sigal Prishtinës. Unë e këto është, do me thonë, problemin kryesor, që një ekip, si që është Sigal Prishtina, të ketë kaq zbrasti të madhe prej 8 apo 9 gjeneratave të lojtarëve vendorë, të cilët nuk mund të hynë në ekipin e parë. Ndoshta në vetë 2 mundesh me sjell lojtarë të huaj, 4 lojtarë të huaj, 5, 6, 7, mirë, po nuk mundesh gjithë. Që shohim që këtë vit Sigal Prishtina ka probleme financiare dhe normalisht që nuk mund të sjell lojtarë të huaj. Do të bazohet tek akademia, që faktikisht nuk ka ditët e saj. E ceku më herët që në moshën 40 vjeçare do të luaj 40 minuta, pasi që nuk ka zaventime. Kështu që unë e shoh këtë problem te Sigal Prishtina, që është një zbrastirë shumë e madhe tek lojtarët vendor, të cilët nuk mund pas moshës 18 vjeçare të hynë në ekipin e parë. Edo është kompliment për ju dhe për Drilonin, por edhe për gjithë ata që po bëjnë barë dhe në këtë moshë po vazhdoni të luani. Megjithatë, është ky edicioni i fundit, ajo limitet e tua, po do të vazhdoni edhe me tutje? Keshin kur thonë. Ta keshin kur thonë nga është edicioni i fundit. E do është si ky filmi me Brad Pitt në Benjamin Button, që shkon kështu të purt vitet. Po jo, thashë, kjo është, për këtë vjetë unë kom pas, dhe me thonë, kontakte, unë e kom dosh me lënë basketbolin, por edhe për hotin, dhe me thonë, që duhet me ndimu edhe trenerit të andinit edhe klubit edhe ta DM3, që kemi di që këtë vit nuk do të jetë si që ka qenë edhe maheret. Për këtë arsye, më këthuj prap me lujt edhe me ndimu, dhe me thonë, klubit dhe për krosë e klubit. Normal se kjo është edhe detyra jeme. Si që ta edhe Ismeti, maheret, se qëllimi kryesor, do me thonë, u duf me qenë letor të rritë, me qitë letor të rritë, dhe ndoshtë edhe unë edhe kisha lënë basketbolin. Me hopë, do me thonë, këtë akademinë e basketbolit dhe me prodhu letartë, si që përnojnë, do me thonë, edhe kushi që kemi ofër, dhe ndoshtë e kishim posë edhe përmësimit, ndoshtë na e kishim qenë edhe një shtytje edhe për klube tjera, sepse Prishtina gjithmonë është si klubi ma i mirë i ma organizumë në Kosovë që ka qenë, edhe është, po mendoj, dhe
gjithmonë ne jemi kënë pasqyre e ekipëve tjera. Dhe me thonë, gjithmonë, na kur e kemi bo një hap, edhe ekipe e tjera e kam bo hap e tjera. A, o, si pasqyre, apo që ka ndodhë, se momentalisht situata? Une, për këtë arsye, ku kum dosh mu lidhe, po këptonë, se une, ndoshtë edhe basketbol hinu duf me lonë edhe ma heret, për shkak edhe moshës, por une fizikisht, do me thonë, po mirë, nuk kum pos, do me thonë, lëndime, dhe kjo ka, do me thonë, kjo ka qenë një shtytje e mirë për mu me vazhdu basketbol dhe me lujtë. Por pse mos me alon, do me thonë, dikujt tjetër, me në zanvensu, une me morë, do me thonë, pjesë në staff të klubit, dhe normal me ndimu klubit në një ndërtim tjetër. Drilon, nga përvoja juaj, apo beton se mungesa e skuadrave tona në arenën ndërkombëtare, po bjen edhe ramin e cilësisë, po bjen që në farë njëre mos të kemi një zhvillim më të madh të basketbolit? Une nuk mendoj që është, në mundet me ka një për indikatorë, po pandemia, do më thonë, ka qenë një prej atyne që ka shkatëru gjithë sport. Ma tje, Federata Basketbolit të gjithë e para që i pezulloj e arulloj kampionatin krejtë? Po, ka qenë e para që i ka pezullu gjithë aktivitetet sportive. Ajo, unë e mendoj që ajo është një prej arsyeve kryesore pse jemi, do më thonë, ku jemi tash. Ndërsa saj për këtë Trepçës, pse gjindet në këtë pozitë, veç desha kështu t'ju njoftoj, një javë para fillimit kampionatit nuk a di se a vazhdon klubi apo nuk vazhdon. Nërsa është këthy kjo menajgjment i ri, e ka marrë, jenë mobilizu, edhe kështu që normal brenda një javë s'ti nuk mund është me nënshkru asë lejtar cilësor, e du fillimi kampionatit gjithë dhe më thonë shikojnë me konë nën kontrata, kështu që gjithë kanë qenë nën kontrata. Qëllimi klubit ka qenë edhe në fillim sezonës me i mbledh gjithë lojtarët që tha Ismeti, me i mbledh gjithë lojtarët vendorë cilët i kanë për ekipe, por ka qenë pa mundër për shkak që se gjithë kemi qenë, tret, une, Samiri, Musabi, kemi qenë nën kontratat në klubet ku i kemi, dhe me thonë, zhvillu ndeshjet dhe sërvitjet. Kështu që... Por mbetet objektiv për vitet arshme? Po, kjo është qëllimi klubit. Qëllimi klubit është që të përfaqësohemi, dhe me thonë, sa më mirë dhe të mbledhim gjithë lojtarët cilët i kemi jashta qytetit tonë, dhe me pak përforcime më varët për pozitave cilat i ne kemi, dhe me thonë, deficit me vazhdu garat që mendoj që kishme konë një ekip shumë e mirë. Ismet, në këtë mes normalisht edhe një lajmë shumë i mirë për basketbolin ishte Liga Unike. U promovua me shumë pompozitet, por duke që kjo pandemia edhe këtë aspekt ka ndikuar shumë të mos realizimi dhe mos fillimi i kësaj lige. Realisht, sa mund të ndikoj kjo pozitivisht edhe pse në Shqipëri, zyrtarisht, të gjitha sportet e palestrave janë të ndaluara? Po, Ardind, u paralemru, do me thonë, edhe ka qenë hap shumë pozitiv. Liga përbashkët mes Kosovës edhe Shqipëris, mirë po, fatkecesht, virusi, do me thonë, kjo pandemia ka ndiku edhe në zhvillimin e kësaj lige, edhe pse mendoj që do të ishte mjaft interesant, edhe pse ndoshta liga vetëm mes Kosovës edhe Shqipërisë, mirë po katër ekipet më të mira të Kosovës edhe të Shqipërisë, ndoshta edhe kishin thypa këtë monotoninë vetëm mes ekipeve të Kosovës, pasi që dihet që këtë vit asnjë ekip i Kosovës nuk merr pjesë në gara ndërkombëtare, mirë po vendimi i qeverisë atje të Shqipërisë është që sportet të palestrës, do me thonë, mrena të mos zhvillojnë aktivitet, edhe e shohim që shumë lojtarë të Shqipërisë kanë ardhur edhe këtu të luajnë. Sa po mendoj që po kontribuojnë ata lojtarë, apo vret, për shembull, efikasitetet, apo kontributi tyre në... Po, vret, e shohim që në bashkim, do me thonë, sonte po Hysen Agoli edhe Hamadi, po më duke dhe e kanë bjemrin, janë lejtarë mjaftë cilësorë, do me thonë, edhe e kanë kontributin shumë të matë të bashkimi. Gjithashtu edhe Lek Ndrejaj është në Prishtinë. Ndoshtë edhe për ta është pak e vështirë, pasi që për posë Hysen Agolit, lejtarë tjerë të Shqipërisë nuk kanë luajtur kur në Kosovë, kanë zhvilluar, do me thonë, vetëm ligën e Shqipërisë, edhe është tjera e parë, do me thonë, që dalin jashtë ligës e tyre, është edhe një lejtarë tjetër është Strazimiri në Trepçë. Po, Strazimiri,
është larguar nëse nuk ka vështirësi. Është larguar, po edhe një lojtar tjetër, domethënë, mirë po është pozitive, domethënë edhe ata me ardhur këtu, mirë po është edhe gjithashtu shumë lajm negativ ashtu që mos zhvillohet kjo ligë këtë vit, edhe ndoshta janë disa ideja që të zhvillohet në formë turniri këtu në Kosovë, mirë po sa është realizueshme, unë mendoj që nuk do të jetë edhe shumë realizueshme pasi që ekipet e Shqipërisë janë totalisht të papërgatitura, pasi që nuk zhvillojnë stërvitje dhe mendoj që ndoshta këtë vit edhe nuk do të zhvillohet fare kjo ligë. Edhe në këtë mes ndërlidhet normalisht edhe përfaqësuesja e Kosovës, reprezentacioni, normalisht edhe ju edhe Driloni jepni kontributin edhe në të aspekt. Sa ishin për shembull potencialet që edicioni pranveror të sjell risi edhe te kombëtarja e Kosovës, pasi dihet se do ta kemi organizimin asaj atyre ndeshjeve këtu dhe presim që pse jo ta kalojmë këtë fazën para kualifikuese për të shkuar më pas në fazën kualifikuese. Po, po siç e dini na për këtë fazën elementare na kemi shkuar edhe në Slovaki pa 3 letora, pa 4 letora, sepse ka ndalë edhe pozitiv dhe normal që u vrejt edhe mungese e tyne, edhe mungese dhe me thonë në loj. Tash edhe kjo treneri i grek Marmaris edhe ajo është 100% është për cilë dhe ligën e Kosovës, cili letor dhe me thonë një për angazhim, po angazhot, so minuta, po lunë, dhe me thonë edhe kjo, dhe me thonë hinë në sistemin e tyne, ata shikojnë dhe me thonë scouting, dhe me thonë gjdo ekipe, gjdo letor që është pjesë e përfasusës dhe normal neve si Ajdatina, do me thonë, edhe përfasusis në Kosovës, kjo ndimon shumë. Por tash besoj që do të kthehen edhe Samiri s'ka qenë, Dardoni s'ka qenë njëtë në ekip, edhe Gzimi s'ka qenë. Gzimi s'ka qenë në ekip, dhe që po thonë, në Eleli Shoshi, ma në fund që kemi dëgju që e rikuperohet, do me thonë, kur nëse bashkomi të gjithë letartë, dhe unë se pëndu këtë që në fund shkurtit këto, turniri, besoj që mundim e befasu edhe këto ekipe tjera. Se Slovakina, kemi lutë me Slovakina tje, kemi hup, me, tani edhe me Islandën kemi hup, por prapë se prapë kemi fitu dy loj me Luksemburgun. Luksemburgi ka befasu Slovakin, do me thonë, kemi një shans, veç do me thonë, me ato dy fitore, një pik, do me thonë, kemi shans mu kvalifiku. Drilon e ke bajt barën kryesore, thua e se me edhën në këto lojt e fundit pasi këto lëndimet, mungesat, pandemia e bërit vetën, me gjithatë, sa e optimist që në ndeshjet e radhës t'i kalojmë këto dy pengesa dhe të kualifikohemi në fazën kualifikuese. Në lojë mitësore, kur kemi zhvillu lojë mitësore me Slovakin, kur i kemi qenë bashkum gjithë ekipi, kemi në poshtë. E kemi në poshtë këtë Slovaki, cili në në poshtë në herën e fundit. Në qëfë se gjithë lojtarët janë në dispozicion të reprezentacionit Kosovës, pa ndo një lendim, gjithashtu edhe shpresoj takti kalon këtë situatë që dhe njemi me pandemi, unë e jam shumë i bindën që kemi kualitet, jemi në përparësi se lujmë edhe gjithashtu në vendin tonë, nuk do të kemi... Edhe pëse tash pashikuës, realisht, me gjithat parketi vend, ase do në gjithmonë të vetën. Sot do pak utimet, koshën gjona, cilat dhe të mundi më mirë, kështu që unë jam i bindën që fëse jemi gjithë komplet. Po ku është e fuqinë e Kosovës për shembull? Ku është e fuqinë e Kosovës përveç grupit për bashkët? Çka ka diçka më tepër në këtë rast se Islanda dhe Slovakia? Shiko, gjitha ekipet cilat janë në grupin tonë, për ka kualiteti, mund të themë lirisht që janë një nivel. Një nivel. Kemi ditë me në poshtë, njëtën ekip në kanë poshtë, dhe më thonë, nuk dihet favoriti. Kemi përparësi tonat, po edhe ata i kanë përparësi të tyne. Kështu që për këtë, ku janë përparësit, mund të mbire që mund treneri, mund ndoshta më shumë të mirët me këto gjona, dhe ne jemi ata cilat implementojmë ato që treneri na, do më thonë, aftën me implementu. Okej, okay, Ismet, nëse flasim për reprezentacionin e Kosovës, do t'jetë lajmi mirë që do zhvillohet në Prishtinë gjithçka, apo dhe në Rauvec, nëse nuk apoj, po me duke që është Prishtina është përzgjedhur. Nuk është vendosë ndër mes Prishtinës edhe Rauvec. Me gjithatë, qka me ndonë se duhet Marmaris të bëjë për këto dy ndeshje që eventualisht ta kaloj këtë fazë? Unë sporti shpresoj që reprezentacioni do të jetë komplet, pasi që
në dy lojtë e fundit, me të vërtetë kemi pas shumë mungesat. Te na, nuk ka munguar parasikta mirë, pa marë parasur se jemi poshtur, kemi pasur angazhim së paku. Te na edhe nëse një lojtar mungon vrejet, jo 5 lojtar së kanë faktikisht është mungesa e bakës rezerve. Herën e kalume, se me të vërtetë mungojnë ato 20 pikë të Dardanit, 15 pikë të Lisit, edhe kontributi, do me thonë, i Gzimorinës, do me thonë, gjithë lojtarve që kanë mungu në dy lojtë e fundit. Unë mendoj që shansën këto do të kërkojmë sidomos kundër Slovakisë, pasi që mendoj që me ekipën e kompletuar ata mund të mposhtën, pasi që paraforsisht jemi të kualitetit të njëjtë. Ndoshta më e vështirë do të jetë me Islandën, sepse nëse kompletohet Islanda do të jetë vështirë që të mposhtën, pasi që i kanë disa lojtarë, domethënë që luajnë në Spanjë, në Gjermani, edhe nuk e di domethënë në fund të shkurtit a ekipet e tyre a do t'i lejojnë të luajnë për reprezentacion apo jo, pasi që një lojtar e kanë në Alp të Berlinit, tjetrën e kanë në Vallësi, me Luksemburgun, po domethënë po m'falni. Po Islandën e kemi ata janë kualifikuar domethënë me Luksemburgun edhe me Slovakinë. Shansi ashtu të themi kryesor është këtu në Kosovë, pasi që luhet edhe pse pa shikues, vetëm shpresoj që të gjithë lojtarët do të jenë të gatshëm të luajnë, edhe unë shpresoj që sidomos Lethshoshi të rikthehet pas një pauze që e ka pas lëndimi, do me thonë dije që është më tepër që një vjet që është duke pauzuar, edhe shpesoj që treneri Gret do t'i komponoj mirë, pasi që do t'i ketë me sigurit dy javë kohë që ta përgatit ekipën. Na kemi, dhe me thonë, dhe me falë që po hi adin shtu, na kemi shanse matë mlajet me fitu. Dhe me thonë, matë mlajet e kemi shanse me kvalifiku. Se na e para do me pas parasuj si me vendas. Dhe me thonë këtu. E dyta se unë e kom pas informacione më arret se unë vetë kom lut në Islandë dhe e di se njerës folshin atë se ata u frigoshin pre Kosovës, përfasu se Islandës. Kur kemi lut, dhe me thonë, dhe ata u frigoshin. Jo veç dhe me thonë ljetort, por edhe federata e tyne dhe kush do, shikust e tyne, ata e më frigu pre Kosovës. Se na kemi mujt Islandën më arret, dhe me thonë, këtu në Prishtinë dhe ata thjesht u frigoshin për neve. Se din që na kemi një përfasusën shumë kualitete. Po se qërish ku jemi kompletum. Po se qërish ku jemi kompletum, po na do me thonë ishëm që tash pa 3-4 lojtarë, na kemi dhonë ato që kemi mujtë me dhonë. Do me thonë, të qatë maksimum e kemi dhonë, kemi luftu, so kemi mujtë, por e kemi pas një kualitet. Por që tash do me thonë që kyqen edhe lojtarë tjertë, besoj që do të tregojme shumë lojtë matë mira, si që kemi luftu me në Slovaki, me Slovakinë edhe me Islandë, që tash Luksemburgën do me pas parasysh se, si që tash fillim, Luksemburgë e ka mujtë Slovakinë, do me thonë kjo ka qenë, na kemi simpatizu, kur ishim Slovakinë, na i shikoshim lojën Luksemburgë i Slovakinë, na kemi simpatizu Luksemburgën, se kanë luftu. Do me thonë, të gjitha të dy ekipet, edhe Luksemburgë edhe Slovenia, Slovakia, atë do me janë përfasuse shumë kvalitete. Shumë kvalitete. Do me thonë, mund me bëfasu edhe neve, edhe se mi vendas, por do me thonë, na vete me këto dy fitore kvalifikomi. Ato do me ditë të gjithë, do me thonë, që na për cilin. Do me thonë, vete me këto dy fitore na mundim u kvalifiku. Nëse hupim një loj, na automatikisht diskvalifikomi, eliminohemi nga... Drillon edhe një pyetje për fund, a... Se normalisht kjo pandemia ka shtrregulluar gjithçka, me gjithat, Kosova gjithmonë ka qenë shumë mirë, më frishme me publiku në sallë. A ndikon publiku në këtë momente? Publiku gjithmonë është tifoz, do me thonë, lejtari unë i gjashtë. Ne kemi tifoz tatashen. Nga se këto që e tha Edo, zakonisht islandezet janë bazuar të atmosfera që ka qenë fantastike në paletë të tonë. Ne jemi gjithmonë, kër i kemi tifoz në fush, në sallë, ne gjithmonë jemi favorit pa marë parësysh këndër qëfarë skuadre. Ne kemi ditë që u bojmë bolë dhe skuadrave shumë të mdoja në Mitrovic, i kemi bolë një Slovenis, një Ukrajines, me tifaz. Një Lituanis, e kemi poshë Macedoninë, për shambull. Një me tifaz cilët i kemi, gjithë shka është e mundshme. Ata janë, dhe më thonë, fryma jonë, kështu që kanë me na mungu shumë, po do t'i mbojmë mendje dhe do të mundohemi të luftojmë ashtu si luftojmë kër i kemi ata në sallë. Okej, po shpresoj që këtë frymë pozitive të na përcjellë në muajin mars, kur janë këto ndeshje, dhe pse jo të arrimat kualifikimet për kampionatin e radhës, e po besoj që edhe basketbolli në vendin tonë, veçmas si Kal Prishtina dhe Trepça, mos të jenë në pozitën e fundit, por t'i shohim
si zakonisht ku jemi mësuar t'i shohim në play-off, në plasman për titullin e kampionit, pa dashur me mohuar suksesin dhe kontributin e këtyre skuadrave që në pjesën e lartë të tabeles. Ju falemderoj për kohën dhe vëmendjen dhe po besoj që do të takohemi sërish të flasim për sportin e basketbollit. Faleminderit edhe juve për ftesën. Kjo ishte biseda në studio me panelistët tanë, ku biseduam për rjedhën e edicionit, për skuadrat e basketbollit, në veçanti për Prishtinën dhe Trepçën, që realisht të gjithë po çuditemi me këto rezultate dhe po besojmë se do të rikthehen të fuqishme për të jep edhe një shtytje më të madhe për sportin e basketbollit, ndërsa tashmë do të fokusohemi te futbolli vendor, i cili në realitet është në pushim sa i përket garave kampionale, megjithatë skuadrat të periudhës shfrytëzojnë për të përforcuar dhe zhvilluar përgatitjet e tyre për të qenë të gatshme për stinorin pranveror që pritet të jetë po ashtu mjaft i nxehtë. Një kronike koleges Alba Mirovci na tregon në detaje se çka kanë bërë skuadrat gjatë kësaj periudhe dhe cila do të jenë rrisit në edicionin pranveror. Dritarja e transferimeve në futbolin kosovar është hapur më 1 janar 2021 dhe zgjohet deri më 31 janar. Zakonisht jemi mësuar që ekipet në Kosovë mos të jenë shumë aktive në afatin kalimtar dimëror, ndonse këto ditë kemi parë disa ndryshime. Kampioni vjeshtor Drita deri më tani nuk ka bërë asnjë lëvizje sa i përket transferimeve, derisa është lider i tabelës me 41 pikë të grumbulluara, 3 më shumë se pasuesi Ballkani. E kur jemi te klubi nga Suareka, qysh para 1 janarit kanë siguruar transferimin e parë me mesfushorin Diar Miftaraj. Mesfushori i palodhshëm në të kaluarën ka mbrojtur ngjyrat e skuadrave si Besa, Prishtina dhe së fundi Drenica, ndërsa nga pranvera Diar Miftaraj do të bart fanelën portokalli. Në javën e fundit të dhjetorit, buj në media bëri lajmi ndërprerjes së bashkëpunimit të Ballkanit me trajnerin Ismet Munishi pas një vite e gjysmë të kaluar së bashku. Derisa pak ditë më pas, gjetën edhe zëvendësimin e Munishit. Në javën e parë të januarit, klubi nga Suareka prezantoi zyrtarisht kryetrajnerin e ri të klubit Bledi Shkëmbi nga Korça dhe bashkëpunëtorëve të tij Francesco Vitobello në cilësi të ndihmës trajnerit dhe Alban Shalës në cilësi të trajnerit kondicional. Më 6 janar, Ballkani ka nisur fazën e parë përgatitore në Durrës. Kujtojmë se trajneri Munishi e la Ballkani në garë për titull, pasi Suhareka se të renditën në vendin e dytë me 38 pik, vetëm 3 më pak si Drita që është e para. Ndryshime ka edhe te klubi më i madh kosovar, Prishtina. Bardekaltrit janë përforcuar me portierin Ardit Nika. Nika rikthehet në Prishtinë pas 2 vitesh qëndrim si portier i parë i Flamurtuarit në skuadrën e Prishtinës, në të cilën kishte arritur deri te portieri i dytë të skuadrës duke qenë kampion me U19 në edicionin 2016-2017. Prishtina ka huazuar me sfushorin ofanziv të krahut Kreshnik Uka në ish skuadrën e tij AM Drenica, ndërsa mesfushori Donat Hasanaj u lirua me pajtim të dyanshëm. Prishtina në këtë afat ka liruar 7 futbolist, Ivan Jelic, Nikson Mema, Ahmet Radaou, Donat Hasanaj. Po ashtu më parë ka liruar edhe 2 futbolist të rinj nga Gambia që ishin në formë të provave. Futbolistët Bardekaltër i u rikthyen përgatitjeve dimërore në fushën ndihmëse të klubit në Bërnicë. Nga ana tjetër, klubi i Gjilanit ka ndërprerë bashkëpunimin në mënyrë të dyanshme me futbollistët Elis Frasheri dhe Jackson Ferreira. Pas pushimit dyavor, futbollistët kuqebardh janë rigrumbulluar për të filluar përgatitjet për fazën e dytë kampionale të edicionit 2020-2021. Skuadra u udhëhequr nga kryetrajneri Bylbyl Sokoli me ndihmësit e tij, përgatitjet e nisin në stadiumin ndihmës sintetik në Gjilan. Skuadra stërvitjet do t'i vazhdoj për disa ditë në qytetin e Gjilanit, ku pastaj do të udhëtojë jashtë vendit për t'i vijuar ato. Malazezi Damir Kojashevic dhe klubi i Feronikelit kanë arritur marveshje. Kojashevic, me përfaqësuesin e Malit të Zi, ka zhvilluar më shumë se 10 ndeshje, dërsa karrierën e zhvilloi edhe në Poloni në klube të ndryshme, derisa në Maqedoni ishte te ekipi i Vardarit, ndërsa te Feronikeli erdhi nga klubi i Sutjeskës së Malit të Zi. Futbolistët e Niklit janë grumbulluar në stadiumin Recep Recepi për të zhvilluar stërvitjet për fazën tjetër të edicionit.
Klubi nga Dobroja e Lipjanit, Arbëria, që këtë edicion u inkuadrua në Super League, për forcimit e nisi në javën e fundit të dhjetorit me futbolistin brazilian Santos, i cili së fundi ishte pjesë e Fronikelit. Pjesë Arbërisë u bë edhe mbrojtës i krahut të djathtë, 20 vjeçari nga Shqipëria, Elmir Lekaj, që së fundi ishte pjesë e vllaznisë së Shkodrës. Përforcimi i tretë për skuadrën nga Lipjani është futbolisti malazez Aldin Ajovic. 26 vjeçari luan në pozitën e mesfushorit, ku më parë ishte pjesë e klubeve të njohura të kategorisë superiore të kampionatit të Malit të Zi, po ashtu pjesë e Ballkanit. Arbëria transferoi edhe boshnjakun me prejardhje shqiptare Anes Hoti. Po ashtu ata kanë nënshkruar kontratë afatgjuate me tre talente të dalur nga Akademia e Futbollit të Arbërisë. Drin Zhegrova, 16 vjeçar, i cili luan në pozitën e qendrës sulmuesit, Albin Uka, 15 vjeçar, luan në pozitat mbrojtës dhe mesfushor, si dhe Shkodran Uka, 17 vjeçar, i cili luan si sulmues krahu. Klubi futbollit Arbëria i është rikthyer stërvitjeve derisa synon rezultate pozitive edhe në sinorin pranveror. Klubi nga Dobroja e Lipjanit do të udhëtoj për në Turqi për të vazhduar fazën përgatitore. Derisa trajneri klubit, Arbnor Morina, është shprehur se klubi i tij do të përballet me super klube në këtë kohë, ndërsa thotë se dëshirojnë suksese të mëdha edhe në kupë. Klubi Mitrovica Strepça 89 deri më tani nuk ka realizuar ndonjë përforcim, derisa ka ndërprerë bashkëpunimin me Albert Kaçikun, i cili është rritur në Akademinë e Strepçës 89, por që është larguar me vetë dëshirë drejt aventurës së tij të re personale. Klubi futbollit Lapi ka nisur vrrullshëm afatin kalimtar dimëror. Lapianët kanë siguruar shërbimet e mbrojtësit të qendrës, 21 vjeçarit Rilin Gërbeshi, i cili për 2 vite gjysmë ishte pjesë e ekipit të promovuar në elitë këtë edicion Arbërisë. Petku të futbolistëve Lapian i u bashkangjit edhe me sfushkori krahut të djathtë Almedin Klinaku nga Keku. Klinaku firmosi kontratë që e mban në këtë klub deri në vitin 2025. Nga Keku, Lapit i u bashkua edhe me sfushkori defanziv 20 vjeçar Ilir Krasniqi me kontratën nënshkruar për periudhën 2020-2025. Përforcimi i fundit i Lapit është portieri kroat i gjatë 204 cm, Marian Ćorić, i cili vije nga skuadra TL të Holandës, që nënshkruajti kontratë 6 mujore me opcion rinovimi. Mbrojtësi krahu të djathtë Bekim Maliqi dhe portieri Arles Shala nuk do të jenë më pjesë e Lapit. Me marrëveshje të dyanshme, palët janë dakorduar për mbylljet e parakonshme të bashkëpunimit. Derisa me marrëveshje të dyanshme kanë ndërprerë bashkëpunimin edhe me qendërmbrojtësin Eglentin Gjoni. Lapi i ka nisur përgatitjet për sinorin pranveror që nga dita e hënë. Lapianët i kanë synimet e qarta, mbetjen në Super League asgjë e diskutojnë, kurse kërkojnë kupën dhe daljen e Evropë. Vrullshëm afatin kalimtar dimërore ka nisur edhe Drenica, duke kryer tashmë 5 përforcime. Pas transferimeve të Behar Ramadanit nga Vllaznia Shkodrës, Eglentin Gjonit nga Lapi dhe Donald Rapo nga Laçi, Drenica ka bërë edhe 2 goditje. Dyshja sulmuese, Kreshnik Uka dhe Dardan Rogova, janë përforcimet e fundit të klubit të Drenicës. Sikur ekipe tjera, edhe Drenica ka nisur fazën përgatitore në stadiumin Bajram Aliu në Skënderaj. Tebeza e Pejës deri më tani nuk ka asnjë përforcim. Sinori pranveror në Superligën e Kosovës në futboll është planifikuar të fillojë më 13 shkurt 2021 dhe të përfundojë më 30 maj 2021. Këto pra ishin zhvillimet sa i përket skuadrave të elitës në futbollin tonë, ndërsa nuk do të largohemi nga tema futbollit, por tashmë do të fokusohemi te një futbollist i cili po ndërton karrierë mjaft të suksesshme në Turqi. Fjala është për Arb Manaj, që është shndruar në yllin e skuadrës nga Ankaraja, me që në edicionin e parë ka arritur të lëtë gjurmë duke realizuar, asistuar dhe duke qenë pjesë përbërse e formacionit startues, me çka qysh tashmë mediat në këtë shtet kanë filluar ta krahasojnë Arb Manajin me Vedat Murishin.
Pas një periudhe tek Dugazhini Klinës dhe Trepça 89, Manaj ka arritur që me sukses të ambientohet në ligën e parë të Turqisë dhe shumë shpejt synon që nga kjo ligë, sikurse që ka bërë Vedat Muriqi dhe të tjerët, të transferohet tek ndonjë skuadër e madhe. Për të gjitha rrisit rreth Armanaj, do të realizojmë një intervist me Skype të cilin e kemi në lidhe të drejt për drejt. Përshëndetje, Arb. Përshëndetje, Alen. Arb, je zgjedhur edhe sportist i vitit në komunën e Klinës për nga vini edhe ju. Sa ishte kjo e prishme për ju dhe çka do të thotë ky titull që jepet nga komuna, nga qytetra ku ju keni lindur? Po pavarësisht se viti 2020 nuk ka qenë i mirë për të gjithë, për mua ishte i mirë në aspektin personal, sepse kam bërë disa hapa mjaft të rëndësishme në karrierën time, jam transferuar nga Superliga e Kosovës në Turqi, dhe kështu si jam cilësira përfundimtare dhe sportist i vitit nga komuna Klinës, unë me të vërtetë jam një lokalist mjaft i madh dhe e dua vendin tim, dhe për mua ka qenë privilegj mjaft i madh që të jem sportist i vitit i 2020 në komunën time. Ok, Arbi, keni zhvilluar 730 minuta lojë në 17 ndeshje për skuadrën nga Ankaraja, me të cilën ekip jeni në pozitën e 7 në ligën e parë të Turqisë, megjithatë jo me diferencë shumë të madhe të pikëve nga kreu i tabelës. Sa e i kënaqur me formën tuaj të treguar në skuadrë, kur marim parasysh se është edicioni i parë, ju vini nga Liga e Kosovës, dhe sa ju kalën bresat gjithçka deri më tani në paraqitjen tuaj? Personalisht për mua ka qenë më vështirë sepse unë kam marrë 2 ditë pa përfunduar afati kalimtar dhe nuk e kam kryer fazën përgatitore me ekipin. Ekipi im kishte zhvilluar 6 ndeshje dhe normalisht ishte më vështirë që të adaptohem me ekipin sepse luajnë me një sistem ndryshe. Në fillim kemi qenë mirë, një 3-4 xhiro pa mbyllur gjysmë sezoni, por kemi qenë mjaft mirë në tabelë, por në fund kemi pasur disa një krizë themi në rezultate. Por tani jemi në përgatitje, jemi duke i shqyrtuar dhe shikuar gabimet që i kemi bërë dhe ne do të luftojmë deri në fund që spoku ta mbrojmë dhe play-offin. Arb, përgjatë këtyre ndeshjeve keni realizuar në total 8 gola, 6 në kampionat, 2 në kupë dhe keni asistuar në disa raste. Realisht ke arritur të fiton zemrat e tifozëve të skuadrës të cilët kanë filluar të quajnë edhe si Muriqi i ri. Të përmisoj pak, i kom shënu 4 gola dhe 2 asistime, 2 gola i kam shënuar në kup, i kam 6 gola gjithsej. Po ka qenë në fështirë në fillim, sepse edhe nuk e dija, kam bërë ndryshim të ligës, këtë është një ligë shumë fizike. Unë kam punuar mjaft shumë dhe jam duke punuar që të arri synimet e mija. Unë shpresoj që të vazhdoj kështu dhe pse jo që të bëhen Vedat Muriqi i ri në Turqi. A janë këto shenjat e para se jeni ambientuar shumë mirë në skuadrën ku po paraqiteni dhe pritet që shumë shpejt të tregoni edhe më shumë nga vetvetja kur marrin parasysh faktin se keni shkuar nga Trepça 89 ku keni pasur një edicion mjaft të mirë pasi vitin e kaluar keni qenë golashënuesi i dytë në Kosovë. Po këtë fillim ka së mirë me thëmë drejtë nuk e kam pritur as vetë, por puna e bënd vetën, njëkohësisht edhe për kraja të njëjtë, për kraja presidentit, dhe kur të mblidhen gjithë këto komponentë normal që suksesi nuk mungon. Jeni vetëm 23 vjeçar, kjo është përvoja juaj e parë në një skuadër jashtë shtetit. Si jeni pritur atje nga bashkëletarët, nga trajneri, nga tifozët dhe nga gjithë të tjerët dhe apo ke vështirë ambientimin për shkak edhe të gjuhës? Po, trajneri më ka përcjellur më herët sepse e ka ditur që do të vi dhe kam kontaktuar edhe më herët me të, më kanë pritur mjaft mirë si trajneri, kryesia e klubit, lojtarët dhe një lojtar nga Kosova që kam pasur shokë në Kosovë, Ilir Mustafa, ai më ka ndihmuar shumë sepse ai e di edhe gjuhën dhe për mua ka qenë më lehtë kur kam marrë vesh sa është këtu dhe e din gjuhën, kjo më ka ndihmuar më shumë. Arb, mediat në Turqi, veçmas mas ato të parafërta me klubin, por shkruaj vazhdimisht dhe kanë shkruar për formën tuaj qoftë Dugazhini, qoftë Trepça 89, por edhe të kombëtarja U21 e Kosovës, me gjithatë në bas të këtyre shkrimeve, po duket se do t'jeni një lojtar i pazëvendësueshëm tek skuadra ku tashmë paraqiteni. Po, unë shpresoj që të vazhdoj me këtë formë, spori e rëndësishme që të luaj çdo ndeshje nga fillimi, shpresoj që të vazhdoj kështu të kemë suksese personale po ashtu edhe ekipore. Të shohim deri në fund. Për mua primare janë synimet e klubit, pastaj ato synimet personale të mia.
Çka dallon për shembull futbolli i Kosovës me atë në Turqi, faktikisht me ligën e parë të Turqisë ku ju po paraqiten? Cilat janë dallimet, nëse mund të ketë dallime? Po, dallimi këtu është këtu luhet një futboll shumë fizik, ritmi është më i shpejtë dhe kanë infrastrukturë më të mirë se në Kosovë. Por unë shpresoj që brenda 5 vite ose 10 vite Kosova që të ketë këto kushte dhe të mrimë majat do të mrimë shumë më shumë se këtu, sepse në Kosovë më të vërtet ka talenta shumë të mëdha. Arbë, faktikisht e keni fituar besimin e trajnerit Hamit Yılmaz pasi në ndeshjet e fundit keni startuar thuajse nga fillimi me gjithë konkurrencën e fortë që keni në repartin e sulmit, janë 6 sulmues. Shumica prej tyre janë në moshë më të madhe se ti dhe kanë përvojë më të madhe. Realisht të bën kjo të ndiheni krenar? Po normalisht të thashë më herë se kam bërë një punë mjaft më dhe kam një inat të madh, dua që të luaj jam i ri në moshë dhe dua të arrij synimet e mia. Për mua është mjaft kënaqësi që jam duke luajtur nga fillimi dhe po shënoj gola dhe po ndihmoj ekipit. Në skuadrën ku ju paraqiteni është edhe Ilir Mustafa nga Kosova dhe Don Hasani nga Shqipëria, të tre së bashku i transferuar të kjo skuadër, apo ndihmon kjo të kesh më të lehtë ambientimin në këtë ekip? Po, Don Hasani është lënduar qysh në ditën e parë dhe është ndodhet në Shqipëri sepse ka kaputë ligamentet, është në fazën e rikuperimit, por Ilir Mustafa ashtu dhe normal që më ka ndihmuar sepse Ilir e din edhe gjuhën dhe më ndihmon shumë, ashtu edhe në përkthimin po edhe në komunikim me lojtarët. Në 18 skuadrat e rangut të ligës së parë në Turqi janë edhe disa emra të njohura në futbollin turk, si për shembull Bursaspori, Istanbulspori, Samsunspori, Giresunspori, Adanaspori dhe të tjera. Realisht ku janë gjasat e skuadrës suaj karshi këtyre për të inkuadruar në elitën e futbollit turk? Alend konkurenca këtë vit në ligën e parë është mjaft e madhe sepse dikon nga 9 skuadra luftojnë për të hyrë në Super League. Dy shkojnë direkt dhe katër skuadra luajnë, dhe 6 skuadra luajnë në play-off. Konkurenca është mjaft e madhe, dallimi mes ligës nga vendi i parë tek vendi i 7-8 nuk është i madh dhe do luftohet deri në fund për play-off dhe për inkuadrim direkt në Super League. Keni treguar paraqitje mjaft të mira edhe te kontatarja Unis së Kosovës dhe forma juaj po vjen në ngritje sipër. A është vetëm se do të merr një ftesë së paku nga selektori Bernard Shallan për të qenë pjesë e kombëtarës A të Kosovës? Alend, kombëtarja A e Kosovës është ëndër për çdo futbollist që ka luajtur në Kosovë dhe është kosovar, është shqiptar. Edhe unë kam ëndër që të luaj një ditë për Kosovën A, që të jam i pazëvendësueshëm te Kosova A. Unë do bëj maksimumin, do punoj shumë dhe shpresoj që një ditë të luaj për kombëtarën A. Arbë, faleminderit për intervistën, ju dëshiroj sukses, shëndet dhe pse jo, shumë shpejt të shohim edhe në një skuadër më të madhe se sa Ankaraja, pse jo, ndoshta në top ligat evropiane të futbollit. Shumë faleminderit për ju, Valim. Faleminderit dhe shumë suksese në karrierë. Ishte pra kjo intervista me Arb Manaj, një sulmues i cili po vjen dhe pritet të jetë i gatshëm pse jo edhe për kombëtaren e Kosovës A, një sulmues i cili e ka treguar veten qoftë Dugagjini i Klinës, qoftë Trepsa 89 dhe tashmë tek skuadra nga Ankaraja. Minutat në vazhdim, tashmë do t'ja dedikojmë legjendës vendit tonë, njërit nga sportistët më të mëdhenj, ndryshe edhe sportisti shekullit, Aziz Saliut, i cili realisht në vitin 2020 pati probleme për të organizuar turnete para dhe po shpreson se ato probleme që ishin me pandeminë dhe financat të mos i përsëritën në vitin 2021. Madje Zizi, në një intervistë që ka dhënë për televizionin publik të Kosovës, ka thënë se synon që të rikthehet në Federatën e Boksit të Kosovës dhe pse jo edhe në Komitetin Olimpik, pasi e sheh veten se mund t'i ndihmoj të dy këtyre institucioneve. Zotri Saliu, viti 2020 nuk ka qenë mirë për asnjë sport në këtë mes, as për boksin dhe as personalisht as për ju që njiheni si një person që keni organizuar shumë turne gjatë karrierës suaj. Realisht, çka pret në vitin 2021? Po dëgjoj, mos ju bëj që jo virusi, se në përta virusi, po më e dhonë. Une jë mundue, shumë jë mundue që më bëna i turne se vëpë që bokserat, sportistat, janë ambasadore. Pse? Sporti e rrit shtetin. Edhe për çfarë ku mendu me majtë 3-4 turnira, po gjithë, kur vike minuti, 5 minuta, 10 minuta, që vishë, po thëshë, jo, azes, nuk mund. Unë po që di, aty marë qertë,
tjertë. Unë zdi, ta do të më gëzue, e jo për i vjeni notë që unë mu po i di do sene, po du për ndikon edhe... A është problemi financave, apo qka ka qenë problemi mos realizimit të këtyre turneve? Nuk kom pitje financa, po jo, në gjelozia, se ti peshe vetë këtë ata njerëzit e njohur, që jenë botëror, që jenë tonë, që po desin këtë pe nervozës, se s'kan qefë me pas shqiptartë, shqiptartë jo, po qeveritë, që ta shqipive a thojnë, po kanë sfisidojnë njerëzit që dojnë, që vlejnë, se vëmë që unë e dalë edhe e kalëzë e realitetin ku shëmë. Aziz, je një nga emrat më të mëdhej të sportit në Kosovë dhe në përgjithësi ke sjellë medalje dhe je një emër që njohin gjithkund. Megjithatë nuk je i përfshir as në federatë, as në komitet olimpik. Ku është Aziz Aliu? Është marrë me thonë se unë jam themelues i komitetit olimpik edhe sportit të mbavarur. Edhe unë një njohë ditë kum shëtit në përshkup me Muhammed Berishën të ngajt me gjithë në Tola që me bu këtë komitetin, edhe e kryetëm edhe e banu vetën sërujin, nën kryetarë, unë isha nën kryetarë. Edhe së dytë jërë, kur shkëj se patë punë tjera, erë shashiri shashiri, unë e kretë. I këmë bo kretë që akumë, kujqë këmë ngajt, në kohën më të keqe, vishë unë jekëshin njerëzë, këta Serbia më njekën, djetë jëmë, Irani, ma të rëtu. Pse nuk jenë në Komitet Olimpik ose në Federatën e Boksit Kosovës? E po që ajo është që gjelozia, kër e ki një të madhë, ata jenë gjeloza. Se di që asë një sokon tri e në Olimpiad, tri Olimpiad e në të mëdhaja, edhe të tri Olimpiad e t'i kun fitu e, po mi kanë marë fitorët. Aziz, realisht, si vjetë do të ketë zgjedhën Komitetin Olimpik, po edhe në të gjitha federatat sportive. A mund të ndodhë që Azizit të kthejnë Federatë Boksit dhe më pas të jetë përfaqësuese në Komitet Olimpik? Qëre, nuk mund njeri me metë 23 vjetë, ose gjëna mare. Vishë nëse ka vlejë, ka vytë, dhe me ke ka bodhishtë. Po këta asë njënës ka bëhur gjeshë. Por më pëdhëm nëse une bona diçka në Komitet Olimpik, këtë bona në federatë, ata e duhet me di që Azizit njëmi këtë botë. Asë që une o që di, une komaj 34 turnira, vetëm jashtë. Ku kësë ke kërkosh, kërkosh i shtetit tonë s'ka dollë jashtë në atë kohën, vetë une, Zvizërë, Gjermani, në Itali, i bisha, bokserat e ujë, kretë, edhe një vetë, është unë që di marë është, kur asë kanë, edhe po thëmë që une nëse vijë atë, kanë me po vetë, une edhe më drejmë të gajë këmë javë dhonë ato që vlenë, që s'kanë, që vishë i marën për vejë të loshka, me miliona për më mërë të ministrija dhe apet, për kokatin, unë për isha vetë. Unë kësha pas dëshirë që të bëjë që ashtu, të jem dikun që muj me bo, edhe se unë së më bona kryetarë vetë, më më bo një qinerë, unë së bona, po bona diska që muj me bo diska. A jeni duke përnuar që ju me ardhë në Federatë Boksit dhe në Komitetin Olimpik? Nëse jem budalë, e nuk më marë, nuk më pranoj, ta nuk janë atër në regullë. Për që ta pëdhëm, duhet të më përzi edhe qeveria, nëse vjen në qeveri që tash ere, edhe ata të një mojnë e din që Azizin, vetë që e ka një nati, e ka në leonë. Unë gabimi madhë, o konë që i e ka për komitetë dërbikë, se për që së mëshin me përnu në kërgjishë, edhe ashtë që unë atë ashtë, o dhe së më përkëmë në vishë për rajani që bëhet në komitetë olimpikë, edhe thashë, nësë po du më ka në Komitet Olimpik, pa letra, pa kërgjegjish, ata me gjithë shqipetën që të bona. Edhe për që ta pëthëm, une jëmë normal, jënë koha se cilit. Pëllim një që qitë olimpiatë, qëkëj une atje si gjithëherë, se trijerë më konë olimpiatë si sportistë, e marështë, une kërë e këmë pasë, nuk më kanë qunë atë kohë, komitetën edhe jëmë smu, për të kalëzë drejtë, që e smu edhe, unë kanë bëhë, këtë këta jënë të më bëhë këto sene, vishë më smuën edhe unë nuk më pranun. Aziz, edhe një pyetje për fund, a do të ketë organizimet të turneve si vjetë nga ana juaj, pasi që në vitin 2020 ka pas probleme, pandemia, gjithë shka tjetër, a do të kemi turne të organizuara nga ju? Po që, po më ndonë, apo asinë, nëse në rejësit pak pesha që është të shku, edhe që tash kjo qeveria, sene, zdi, shka me thonë, unë e po që ditë në vetë, i shalla vinë njerës që janë, edhe të më kanë tri, u tranun këta
Këta që po dalin në televizion, që po dhe shtina dhe analista, këtë krye minista, këtë më orginal, mare, aze salion, kur se thirin në për televizione, unë po që ditna. Qëta po thonë, unë jëm njëri që vetëm kom qef me ponu, me ponu edhe me shku për para, pse jëm eman. Gjithë kënë botë, ku të shkojnë, në cilën shtetë shkojnë, unë presin, lovë që të unë presin, kanë jënë 23 kampionë botë e Evropë, asë Salijun e morin, unë erojnë, si Sloveni që të ashtë kërkes më mërë, u të ranë në ketë, 25 shtetë e ketë rësë kampionë, po unë mu më valë mirë njojë, e shumë vene po më qojnë, a mërësh, përsa pëtëm, unë du vetë me punu dhe që të qitë Komitetë Olimpikë, që kalëzëj Kosovë Asau falimderit që më bëndi një njerë. Se on me të vërtet, është gjëna dhe mare, Aziz Saliu, ngoj si po dalë, ngojnë ato, ngoj kiton, rejëm, matretëm. Zizi, po dëshërëm që viti 2021 të jetin barë për juve, nga shëndeti, puna, nga turnet, dhe pse jo të shojmë në Federatë Boksi dhe në Komitetin Olimpik të Kosovës? Qëre, po të kalëzëj di shka ti, din që akum bëhune, unë i kum majtë ofër shumë meqe, shumë deshe, shumë turnira, jënë konë këtë mirë, e dini edhe vetë, se vetë i këni kur ka pasë të une, diçka. Vetë, une me biznis punoj, biznisin une nuk e lënë, une bokserët me biznis që përboj, që ta është kampiona sene, është gjëna dhe morë, une i këmë rej 20 kampion botës, për shtë edhe Evropës, garant, që ta është në shkruj. Edhe që ta është Zazet Salijot, ku të shkëj jashtë, ata e din që ku është Zazet Salijot, edhe mirë ngojnë mas meje. Përshëta përthëm, du me bo diçka, inshallah, hinë qëto federata, qëto komitetë olimpik, qëto 2-3 vjetë sot më atë, ajo, qatë që s'mojnë ma shumë, e dhe ishtë du me një mu edhe du me di që dikosh ka ngajtë mas mu edhe ma ka dhonë meritjen që kom qenë ma i madhe. Unë jam sportisti shekullët, nuk o gjina, nuk o gjina, është knasi, sportisat më kanë shpallë, qëta sportisat që më kanë shpallë, do të më këthyje e me dhonë po, që ashtu është, Azizi është maj mave. Krejt në fund, minutat e rezervuara për sportin ndërkombëtar. Në Ishull janë zhvilluar duelet e radhës në Kupën e Fej, ku kryesisht skuadrat e mëdha kanë depërtuar tutje. Në La Liga, në Serie A, Bundesliga dhe Ligë 1 janë zhvilluar shumica e ndeshjeve dhe disa të tjera po zhvillohen. Me kronikën e kolegut Shkrifter Blakaj nga sportin ndërkombëtar, do të mbyllim arenën sportive të parë për vitin 2021. Deri në takimet tona të radhës, miru pafshim.